Kanë kaluar një javë tashmë që ka filluar Big Brother VIP Kosova dhe brenda shtëpis ka nisur polemikat e para. Një prej tyre që u diskutua mbrëmjen e djeshme ishte ankesa e Shota Baraliut e cila është shprehur se po e bezdisin vajzat që dalin pare çipeta. Kjo ka ngjallur debat brenda shtëpis, por edhe reagimin e prezantuesve dhe opinionistëve. Ajo që ngriti më së shumti zërin brenda shtëpis ishte Ana Kabashi, por kjo ka acaruar edhe persona jashtë. Ka qenë gazetaria Ulona Mustaj që ka reaguar lidhur me këtë ankesë të Shotës. Ajo ka publikuar një foto të aktores topless realizuar shumë vite më parë, e përbrish shkruan: "E morët vesh, Shota e ka problem pse vajzat veshin kanatire pare çipeta. Shota është kjo e cila pozon edhe topless."